Unë di që këtu është bërë një nga masakrat më të mëdhaja, edhe unë e kam e të lexuar, ju e keni më të treguar. Për vitit në 89, u bani masakra ashtu që dolën territor që kundërshtuan ligjet e Jugosllavisë, Serbisë. Në ata demonstratët u qëlluan herën forcat, në demonstrata herën forcat policore sënë, me specialka, edhe hiq pa kur farë vreti që si kanë gjujt, edhe sot i kemi të vranë 3, edhe disa kanë qënë 3-4 plagosën, si mbas dëgjimit tëmë që kanë dëgjën, se tash ku më qenë në gëbet. Edhe mënde, për aty gjithë një kanë fillu që të pa drejtët, deri në kohën e trazirëve të lutës, ku ka harë urme që në u largu me shumë për Shqipëri. Edhe në atë kohë, vjen keq, s'kom qenë këtu, kom qenë në Itali. Këtu ka qenë rruga, ku është bërë eksodi mira shqiptarëve të Kosovës që kanë shkuar. Këtë kanë kaluar në qitë qafën e zhurit, si i thorën në qafa e zhurit, lumë për Kukës. Edhe që të unë familjen këtë shatë, unë s'kum qenë për fatkeshë, s'kum qenë që tash në Itali, edhe kur kom marrë mas 2-3 javë kom vizituar familjen në Kukës. Ke shkuar i ke vizituar? Po, për Itali, si kom vizituar, toni mande kur kom marrë, kur bërë kresh shlerimi, kur hinë forcat e NATO-s, a i ka mësore, atër mi ardhe një, marrë kom vizituar, qikash. Ajo që mësova këtu në Zhurë është se ka pasur dhe martesa me serbe në atë kohë. Ka të martuar? Ka. Nuk në tonë prej vite mas luftës në dytë, për të nure, sikur që ka ndonë njërë në gërbet, ka pas nevojtare sënë, ka pas. Po jo shumë, ka pas 3-4 familje ashtu, që në gërbet, ka se në kanë bati martesa sënë. Mirë po, besoj që i ke pas, ndoshta familjet më të ndershme, si për ka fëmijët, si për ka shoqet bashkëtorë, kanë qëruar një jetë shumë mirë. Nuk ka pas kur pengesa për atë në hiq. Ajo ishte ajo kohë, se nuk ishte ajo, herët ishte më konë ajo nxitja e urrëties me serbë të sënë. Se unë vetë këmë përtu në Beograd, 14. Mas ju prish pra situata, u detyrova i ka shoha në Itali. Nuk ka pas martesa, ma shumë ka pas martesa qetat, mira, edhe sot i ki shëmbullor fëmijët e tyne që nuk kanë të martesa. Po pa tjetër se s'mund të ndikohesh nga lufta, sepse familja është tjetër gjë. Mas lufta, jo që ato kemi që është moshatarët mi, ma 3, ma 10 që janë nipat e sërbet. Nëse bën një krahasim, Zhura vite më parë dhe tani, si është? Si? Nëse bëjmë një krahasim, si ka qenë vite më parë dhe tani? Për jetën apo për jetën, për njerëzit, për qetësinë? Mirash, nuk është jasënë, po mund me tonë që pakës është një falë, si me tonë, këtë kanë dashni, këtë kanë ka pak, nuk është që është magër shumë, mirë po veç mërgimi është. Janë larguar shumë? Janë larguar, që këtë shati ka 1000 heshë, shumë shati hapër i madhë, ka mbi 1200 shpi, mirë pa i gjashtë 300-400 shpi zhraste. I që ketë më shërë, në lagjën teme, që to i kam vesh 32 shpi në mërën pe që duhet, e dere që ati poshë, 32 shpi, kur i në mërën 16 mërën, 32 në vetë. Gabimi ishte maj ma që u gutën edhe i privatizuar në fabrikat. I privatizuar firmat, i privatizuar në gjara që aty i boni gabim. Edhe s'ka vende punë, normal që do largohet. Ka gjinët punë privat, ka. A më shumë pak, ati mërë 4 vetë, 5 vetë, nuk ka zukur fabrikat që i kanë mbyllë një pas në komunën e Prizrenit, 12.000 punëtorë kanë qenë të lajmëruar në libres punë. Qasë që është këtë mërësh. Kja ishte gabimi maj madhë. Se ma mërmeni mund tash, ndashta e gaboj, është privatizimi që u bojë për mirë, shumë tegër. Shumë tegër që ato për mendimin tëmë gabimi maj madhë që bojë. E tash popullat apo rritet, po lipin punë, s'ka këto punë.
Ikin. Kry shkollën, kry fakultetin, kry ato, ikin. S'ka, se s'ndot me ti mjek, diplomon, i s'ka punë. Ki arsimtar, ki esar, pa tjetër, dykun eksistencë. Jetëve qatë ti mu më ndërmële që u bo gabin me në privatizim. Dhe tash, inshallah në tarmën. A mendon se do rregullojë diçka? Pa shpresat nuk du të mi unë kur. Ne shqiptare gjithmonë shpresa nga kanë bajtur. Shpresa, veç pos lëvizim, edhe shpresa du të me lëviz. Po dëgjoj. Me kërkuar shpresa. Unë shkoj në shumë fshatra, Po. por këtu shoh të rinj ka, ndërsa në fshatra të tjera s'ka hiç. Atë si tashëm, ka Mosu- fshatna, si këtu me llogaritme që ata 3-400 shtëpit që janë mbyllta gjithë Pa. tash se kamerat, tu një fshat del që ikën, a mos tu alo ka lëvizje sa fshati më. Ima, të falenderoj shumë. Kaloshit Dhe mirë. uroj gjithë të mirat. Kaloshit shumë. Shumë falenderoj. Hajtë mirë. Miru pafshim. S'ka që. Respekta. Tani hajde dalim aty. Di që më bën përshtypje këtu në Zhurë, për te historisë që e kanë, nuk e di, ka shumë golf dysha. Golf dysha janë këta? Po më gënjeu ju gënjeva, se si dalloj do të mirë. Golf dysh. Tani, në fshatrat e Kosovës sigurisht që më duhet edhe të futem edhe të mësoj pak për historinë, sepse më tha një zotëri që çdo fshat i Kosovës ka histori të veçantë, edhe për shkak të luftës, dhe unë do mundojmë që t'jem edhe e kujdesshme, sepse edhe nëse bëjmë një lapsus më pranohet, sepse tani sa të rrojmë do mësojmë edhe nuk e dim të gjitha. Kjo këtu ka qenë rruga ku është bërë eksodi në vitin 1999, ku rreth 800.000 shqiptarë të Kosovës janë shpërngulur me dhunë dhe nga shtëpitë e tyre dhe janë drejtuar drejt Shqipërisë, nëse e mbani mend eksodin. Dhe kjo ka qenë rruga ku kanë kaluar të gjithë. Klasa. Shumë vap. Ma bëj një video me telefon këtu. Më bëjmë një video me telefon. Si jeni? Mirë, mund t'ju shqetësoj? Here parë që vi këtu në fshatin tuaj, Zhura, po. Zhura. Po. Edhe më bëri përshtypje se pas ka një histori të veçantë dhe është bërë një nga masakrat më të mëdha me aq sa unë dëgjova. Ti ke lindje rrit këtu? Po, këtu. Më trego pak. Që me të masakre ka pas dama këtu, Po? shka kimi bon tash, ata. Çfarë dëme? Domi ka vrasje ka shumë, në demonstratat e para, mbi 40 që konë të lagosën, 3 djemë një shpisë janë varrosë, janë vrau. Okej. Po. Atëherë demonstratat të e në konë për qikë këtu. Po, atë kam mësuar që ka qenë një nga masakrat më të mëdha dhe janë vrarë diku 37 burra të Plagosën në shatit. Janë 40, plagosën. plagosën po 8 një shpisë, djemë 3, mosha 20 vjetet e punë. Po tani si është Zhura? Tash, janë gjatë mirë, tash. Janë larguar Janë shumë? largu shumë. Shumë. Keni mbetur ju me çfarë jetoni ju që jetoni? Me qëta penzijat e vogla. Ashtu, a? Po. Ka 3 vetë, ka 2 vetë, ka 4 vetë, kemi vetë këtë kanë shkuar në Gjermani. Shoj që shtëpit janë shumë të mira. Po, të mira. Kanë investuar. Ja, kanë investuar shumë. Por fatkeqësisht janë të mbyllura. Bylla, Të vjen keq kur e sheh kështu. katastrofë. Që ka mirë katastrofë. Mbi 500 shtëpi janë të mbyllën e janë. 500. Vallaj, po. 500 shtëpi janë të mbyllura, Mbylla të janë. kyçura. Po, Kretë janë jashtë ka shkuar në Mërgin. Zvicër, Sloveni, Gjermani, Bravo. Okej. Shiko, shoh të rinj, ka të rinj këtu. Ka, Po me ka, çfarë këtu. punë bëjnë këta këtu? Me ndërtim. Me ndërtim. Me ndërtim do, me ndërtim. E ke menduar ndonjëherë të shkosh tek fëmijët e tu, të largohesh për këtu? Ku me shkua aty, atë. Çfarë do bëj thuaj? Një kam atë në Belgjik, ka. Okej. A vjen më një, 50 më qysh. Si gjithë shqiptarët. Si, të gjithë, po. Po njerëzit si janë këtu? Mi, E keni këtë harmoninë me njëri tjetrin? s'ka përlamje këtu. Ka? Ja. Ka tuni madhën shumë, veç përlamje s'ka.
shkojnë mirë me shoku, se cili ka shoqin e vetë, shkojnë mirë, për me s'ka. Dhe që, për martesa, ku bëni kryesisht? Martesa në Katun, si keq shoku, ne për Katun, po dashnohen tash. Po dashrojnë kudo, a? Po në pjesën e Shqipërisë keni marrë damin? Plot ka këtu. Plot, a? Po, Po djem beqar, ka këtu? Ka djem beqar? Ka. Po pse s'martojnë? Smartohen, Po pse? po pritaj. Po përtoj. Si me buta, po i kanë ata dashnorët e vetë ndashme. Po tani dashnorët i marrin gra edhe të mbyllin jetën. Kur dajnë asaj marrin, po... Ashtu, a? Se dëgjojnë këta sot. Ja, ka, dashni kanë në veti këtu, katoni marë, mirë shumë ka qaj. Mirë, si do mas mëngjesi, në këshamit dalë, në ti kafe. Jeni kafe të gjithë. Po. Më dojtë shumë qefi. Faleminderit gjithë të mirat. Edhe ju, Shëndet, gjithë mirat. Kalofshit mirë. Sa bukur, mjaftojnë që ka dashni. Njerët s'kan ikur shumë, rreth 500 shtëpi janë të mbyllura, sepse janë larguar. Domethënë, fshatin në Zhurë po e ha kurbeti, fjala e duhur. Shumë pak, shef. Domethënë, gjithë ky fshat i bukur, i sistemuar, s'ka njerëz. Unë me të drejtën, nëse e krahasoj me fshatrat e tjerë, nuk mund të them që s'ka njerëz. Unë këtu kënaqem me njerëz, sidomos me djem të ri ka plot, por i kemi beqar. Si i ke marrë 4? Kuroni thot me 4 gra. Me 6, me 7, Je 4. Edhe të cilët duhet t'ja plotësu dëshirën. Kë mban më mirë? Kë mban më Çfarë mirë? si më vavia. Hajde na thuaj dy fjalë. S'o që më dhonë të rizë. Pa hajde se po del shumë bukur materiali i Zhurit. E kam qartë. Jo, fshoti. Hajde. Ka vetëm një minutë. Jeni dhe mik princa. Lokali jam çaj pori, jo, çaj kafeteria atje. Ishim te ky këtu. Po, e pora jo. Çaj ke ato ti? Kafeteria. Jo, ishte një çun atje. Çfarë jam? Tani gruas. Na e thaj. Hajde. Na e tregoj pak a shumë, po 2, jo 4, mos gënje. 2 grata. Si a ke treguar 2 më? Ha? Nuk Jo, e? këto në zhurë, 3 prizër banesë. Hajde mbaj pak makinën se që i kanë që në mua bërë. Dhe makinën të lokale se do është me shumë shpinë, ne? Po mirë pra 2 minuta do flasim, hajde. Ju jeni mik pritës, ne të kemi dhe në gruat, is na pret në... na qëndrosh na fla. Nga që të bomba, edhe të një, të Po që të Tironë, si ja? Po. Cilët programa të në Tironë? Unë kam emisionin tim në YouTube, që shkoj në fshatrat dhe shere parë që vinë në fshatrat e Kosovës. E ku po të Kosovë të më fshata kërkojnë. E do, që pa thamë, e kom TikTok i koma. Ha pra, unë ja. Si e ti, ja. Unë ja. Do fshata ka mos Kosovë. Jo, në Kosovë shere parë që vi. Kosovë të më fshata. Ka, kur të vizho që një kukije. Po i filmova ato, edhe cande. A ma shumë ka me një fshat të rëndës. Në poj ko, dy fshat. Po pse i mbajnë ka i shumë? Preferojnë dy fshat ma shumë anina. Quni dy që të lomë në lavazën e kam, që shkaj mur fmice, dhe ka nëse të ronë nësi i dyti, të penset e spitali e ka. Që rëndësi ka? Dëgjë, pyeta edhe dikë këtu përveç historisë që pas ka masakra që janë bërë këtu e gjitha. Shtu dhe një që në dumleta në atër, 12-ën, pa. të kulla lumë, sa dhe ishtë gjithë. Kini Pa, leku paka shumë pa. atë. Edhe këtu në zhurë, kam prej shumë shkije kam bitë. Morës veç, qatë fshatin të bërës shkije të kam prej, ma që ka një, të qenë po bereke e kanë dalë të grykat e vëzinët e uja, të Lugavina, gjitha sërbë në kytën atë kohë. Po, zhurë si fshat, është edhe nartën e Skënderbeu, Gjeska Strela Skënderbeu. Se zhurë nuk ka qenë që tu, Ka qenë në lartë? qanina. Po. Masa se kodrës atje në natë, a lotë të mjurë zvaljen, pja tërë ka ndonë masa ne kemi. 1444 nortën e Skënderbeut në kruje, kije dhe zhurë i shkru. Dashmeritor, të përpara na kemi qenë, keq katolicëm kemi qenë. Po. Masa ne mi këthy muslimana. Musliman të gjithë, pa. Apo të është? E ti çan bëri përshtypje që kanë mbetur edhe, domethënë që janë dashuruar atëre me serbe edhe kanë krijuar familje. Në atë kohë Që në atë kohë. Në atë kohë kanë pasë, ka pasë edhe 200.000 grati kanë pasë, që anë kanë nishi. Ka prunë në Beograd, ka në Serbia, atërë kërë Jugoslavia madhe me dojnë. Po. Ke po të neftimin, këtë Jugoslavin ke shkuar veç që kërë Jugoslavia. Fort. Këtë Jugoslavia ka punu edhe këtë fabrika kanë punu edhe rrogat i kanë pasë batë mira se në Gjermanie. A me këtë dhe, ta i kanë marrë
I ka përgjithë si femën, a shfina, se ka përgjithë, ka përgjithë shpi. Ka më familje, ka kjo familje që sot, ata gratë që më të mirë, apëtesh. Bëjtë ko, ka nikë për Shqipënia atë, gjatë lukës, se shukon gjatë lukës, ka nikë zhuri në kona nejna, dragobira nejna. Ata shkia, ata gratë që ka nikë qenina, ka ndërë të fije, ftyre nga kanë marrë për letëve shkipe. Shpjo vjen marrë, jasë shëpim, shkinë, po e më marturë për shqiptarë. Ju ka bërtit të më këtë dogonë, këtë është mërinë, sërve. Ka pas gratë mirë ata, në të kohë e në marturë, po tash jo. Ta një di. Po tash jo, tash, po ta ka një kohë. Po që rëndësi ka atë nëse ti dashurohesh do është njeri i mirë? Që tash, në të kohë po, ama që tash o problem. Po të thush gjë shkinë, sërbkinë e sërbisë, të Bulgarit. Mërë më mosë të shpesë, i vetë dvojtës të e mërë e mashtoni në natë, dhe dhe i ka pe. Po tash? E tash jo vërë. Mërë dhe. Shof që ka shumë të rinj, djem. E më tha një zotëria aty dhe janë beqarë. Ka, jo, të ka beqarë, ka të martuan, ka të ri shkollë, ka të ri punën në... Po, ma shumë jetë martuan. Po tash, shumë jetë martuan. Ka dhe jetë martuan. Ju jeni pak ndryshë nga ne, se ju martoni në moshë të vogël. Moshë të vogël. Ma beti që a fola unë. Jo, nuk po flasim në atë kohë, edhe tani. 19 vjetë. Gjorën e kom 88 që e leja. Po ma të marton të baba aty, po një e gjej edhe veti. Ha? Qështë me gjithë? Ma zbëgjë asë kur zigjon. Ja, po veti qëre, ka, s'pëtojmë s'ka femna, ka sa dushë, dhe sot, po, vetë kyrin, kyrin me shfidzu, aki par, aki lek, po të shka një kohë, të po folim leta qëtë. Pam. Kiti fa femna, aki po. Familjen bëtë gjitha. Po këtu xheloza janë, i lën kratë të dalin të... Po. Nuk jeni kështu fanatik? Ja. Okej. Shkon prezent ka punë, shkon blejnë. Se gjë e mirë. Po tash. Se ka... Te femna, ti më supre që po foli shumë. Femna i ka flokë të gjata po manë të shkurë. Jo, e ke gabim, kush ta ka thënë këtë? A, kjo ka shkunë edhe... Pa ata burra që kanë flokë të gjata si e kanë? Jo, këtë femna, disa femna. Okej. Jo, ma asni. Jo, disa. Femnat janë të zgjuara. Meshkujt nuk janë të zgjuar. Ha. Që i bunë një Shkodër, e djevram grunë. E, tani nuk po flasim për... Ne kemi një shprehje që pyet pa dera e s'ka. Do, e qëjtë top njëngësin, top qenallin. Një shumë vrasin, sidomos më në Shkodrës. Jo, edhe Shkodra, ka... Edhe në atë kohë ka pas vrasin, me dhe shumë me dajtë i kam nënë. Që që njësim po brek në Morin, e po të nërën në Tiranë. Këtë minë t'i kam. Edhe të shtetë, në shtetë, në të Lija, këtë i kam të njëtë atë. Shë jo ka të jamë. Shqipëria, a dishti që gjenë Veroqa, me punën e vetë e ka mojtë shtetë. Dhe ose punëtore, më sanë. Këtë në veti. Sali Berisha, unë në qokë ndo Sali Berisha, dhe Veronë, Sali Berisha e ka pishim në. E ljerojnë demokraci popull, dolën manqë, dolën... Po për demokraci luftojnë? Jo, po, demokraci? Po. Fa demokraci, e me donë me vra gru, në vra burë, Jo. e me morë me droga. Jo. Po droga zotësia është më burë. A ki pa fa makina kanë Tiranë? Po, super luksoza. Edhe Gjemuniski. Po. Ka i morë ti, ka i bone. Zotësia është më burë. Zotësia? Po. Pishën në rinin, të pije drogë, gocat. Nëse pi. Nuk e din, familjen nuk e din, një është gunë këtë asfalt. Apo tesh, atë na shumë jenë të zonë. Po ti si thua që ne të qëndronim kështu të mbyllur? Ja, jo të mbyllur. E po hap tani. Konë demokraci, i lije, pa mo, shteti janë, si ka natë drejnë. Ligjet duhet... Ligjet do shtë nguar. Pra, duhet shtë nguar ligje, ose duhet respektuar. Atë na mirë ligja, ky ministrin e ka thirrë gjykotas për shkon. Ja, mos edhe ju ligjet i keni më të shënguara se na. Pa. Po mirë, thirrë që Albin Kurti në gjykota pargje, me të kotën e ka pas. S'po shkon. Jetë se janë punë të tyre, ç'na duhet na? Ç'na duhet na? No, po bëjmë ta fol ti ta shpyt, a dosh, dheva dosh me shku në shtëpi me pushu, po se të po është atje me kamerë,
Qa që dole ti po folish e... Jo, po se ti më the mua që unë kam 4 gra, tash unë hajde këtu ti si pas ke 4 gra. I lejohet. Si lejohet? E ku pyet një orë, nga tash, një orë, ka dekra me tija. E mora me furgon unë me kërë për zirë dhe më dash. Po. O, tash. Eja 2 vjetë, ku ma vjetë, se unë po orë. Tash, koroni, tash, sa gra lejër me në. I që ka punë që tash, po folim leta qeta. Po. U tash, koroni thot ta, po mojë të 4 gra me pas, po duhet, Si ka? duhet ta 4 gra, tha. Mu më thot, po se cila me pas shpinë e vetë. Nuk i donte në një shtëpi. Jo, Ka qenë i zgjuar. po, jo, me një shpinë, se cila me pas, palesën e vetë shpinë e vetë. Thash, po mirë, thash, po qysh flash thot me kota, qysh ja bësh, ku ja po me vetë. Ta du ta një nota jo një, po mësë tra puna me shku një nota jo, thash. A i nota e qita? Ha? Leja rrët më së mërë, thash, ba, ta njën ta ka farës, do t'i këja familja, thash, më së mërë, ma të farë dojë. Po. Ashe hoxha. Po dhe, 4. ma ngupa. Oj, Kosovë. Prap gol dysh. E se dua të ri këtu. Pra po thoja që masakrat më e madhe është bërë në fshatin Zhurë. Me ato që unë edhe mësova pikërisht në këtë fshat, nuk po flas me vite sepse nuk dua të bëj nga të res, po flasim për vitet 88, ku janë marrë peng, janë vrarë rreth 100 ushtar serb, dhe më pas në shenjak marrje ata kanë pushtuar këtë fshat dhe kanë mundur të vrasin rreth 37 shqiptar, pra burrat e fshatit. Dhe kjo cilësohet si nga masakrat më të mëdhaja të kësaj zona. Tani, unë mundova që dhe me ata 2 banorë që takova, të cilët e shpjeguan pak a shumë historinë dhe e treguam edhe rrugën ku është bërë eksodi i vitit 1999, ku mbi 800.000 shqiptarë të Kosovës janë shpërngulur me dhunë nga banesat e tyre dhe janë nisur për në Shqipëri. E di shumë mirë që duhet shumë, por shumë zëra për ta treguar edhe më gjatë historinë e fshatit, edhe më gjatë sepse koha e luftës ka pasur histori të përgjakshme dhe masakrat të tmerrshme, por nuk do futemi aq shumë në thellësi. Në përgjithësi, nëse e pam edhe me pamjet tona që është një fshat shumë i mirë, i mirëmbajtur, pa ajo që është problem në këtë kohë që ne po jetojmë, është largimi masiv pra drejt emigrimit dhe kanë mbetur shumë pak njerëz, kemi shumë shtëpi të bukura, vila të cilat janë të braktisura, janë të kyçura, shteta dhe zotëria, shumë pak njerëz gjenë dhe kryesisht të moshuar. Ajo që thoja edhe një gjë tjetër që më bëri përshtypje tek intervista me personin e parë që ne morëm, është nga 1200 nxënës kanë mbetur rreth 700, nëse nuk gabohem, pa përgjysmim, janë larguar. Më vjen shumë keq që po ikin të gjithë, duke qenë se ne i kemi të gjitha, i kemi mundësit për qëndruar këtu. Okej, i qëndroj fjalët së zotërisë që tha mbyllja e fabrikave ka bërë që mos ketë vende pune dhe këta të rinj të detyrohen të largohen, por edhe largimi nuk është zgjidhja. E di që do më kritikoni, do thoni ti e ke punën, edhe pa ai kushdo edhe punon. Pse të mos e rikthejmë sërish bujqësisë, blegtorisë, sepse pa fshatin nuk ka jetë. Unë po e mbyll këtu këtë material, shpresoj që të kem thënë saktë dhe qartë këtë histori të kësaj zone dhe të fshatit të parë që unë kam shkelur në Kosovë dhe një nga fshatrat më të mëdha në Kosovë. Domethënë rastësisht, se unë asnjëherë nuk shkoj me plan që të shkojmë filan fshata, po futem të takoj çdo gjë spontanisht, ashtu siç jam edhe unë. Faleminderit për mikpritjen, faleminderit për njerëzit e mirë që jeni dhe më bët më të lehtë punën sepse do shkoj në zona të tjera të Kosovës dhe kam të lehtë të them që janë njerëz që nuk e kanë bezikamrën, po flasin edhe tregojnë për vendin e tyre.